Analisti Neritan Seamini thot se për kryeministrin Edi Rama është jetike fitoria në Bashkitë e Tiranës dhe Durrësit, pasi aty ka projekte miliarda euro të cilat sigurojnë vazhdimsinë e projektit ekonomik të tij, dështimi i cilave mund të rrëzojë qeverinë. Seamini thot se ekonomia shqiptare mbahet nga parat e pista dhe se ndalimi i tyre do të sillte kolapsin e vendit. Tirana dhe Durrësi kanë rëndësi etike për projektin e zotit Rama. Në Durrës kemi portin ku do të hidhen miliarda nga biznesmen shqiptar. Me një kryetar bashkie të opozitës e ndërlikon këtë. Rama do të luftoj jo vetëm politikisht në Tiranë dhe Durrës, por është i detyruar të luftoj për të shpëtuar sistemin e ti. I gjithë liçeni do të ndërtohet, nga juvenilja e Sipër do të ndërtohet, mbrapa teatrit të operas do të ndërtohet. Ai ka një projekt konkret dhe me emra investitorësh. Mendoni se zoti Rama do të bëjë lojë të ndershme politike? Ai duhet të shpëtojë këto miliarda. Nga këto varen zgjedhjet e vitit 2025, por edhe ekzistenca e Shqipërisë e cila mbahet vetëm me para të krimit. Ka një projekt ekonomik qeveria, ndërtimi. Në këto 2 vite ka një plan të qartë, do të ndërtohet e gjithë Tirana dhe i gjithë Bregdeti, po u rrëzua ky plan ekonomik, rrëzohet qeveria dhe i gjithë sistemi që ne kemi sot, thot Seamini. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.